A vetoria u hap për këta fëmi. Nga dita e hëngë, ta nxënës filluan të mësojnë alfabetin e gjuhës shqipe. Mësuesja Zeni Edogani ka vendosur që ta ndërpres grevën dhe t'i kthehet mësimdhënjes. Emocionet e fëmijëve që tashmë ndodhen në bankat shkollore të shkollës e Minduraku në Kaqanik, vërejnë në klas teksa mbajnë aktivitetet të ndryshme me mësuesen. Por, cila është arsyeja që Edogani vendosi t'i ndahet pjesës e mësimdhënësve që përmbajnë grevë? Edhe unë jam për grevë, por jo në dëm të fëmijëve. Edhe shkoku i nxënësave kam filluar mësimin. Se humbja e orëve është në dëm të fëmijëve. Mësuesja shprehet që sidomos për klasin e parë, kërkohet një vëmendje më e madhe ndaj fëmijëve, gjë që e shtyu ato të nisë mësimin. 12 ditë punë kemi humbur, jam në klasën e parë kam fillu, edhe nxënësit me humbë 12 ditë më dokë shumë, nuk kena pas presion asë për me fillu grevën, po asë për me mos me fillu mësimin. Por Dogani është mësuesja vetme që po e mban mësimin në këtë shkollë. Bahreja Kuqi punon si mësimdhënëse për 32 vite, e edhe ajo thotë se grevën e ndali për hir të nxënësve. Vetë se kemi pas klasën e parë, mos të kemi humbje të orëve për klasën e parë, derisa të mrinë me nxënësa, derisa të jasoni shkollën, është problematike, është vështirë. Në hapësirat e shkollës, një prind po e priste vajzën e tij ta mbarojë mësimin. Sipas Leutrim Zariçit, shembulli i dy mësueseve duhet të ndiqet nga të gjithë mësimdhënësit tjerë. Pa jo shembull, domethënë për krejt mësues tjerë. Do të më mos shembull tek të dyjat, edhe të tjerë më janis. Pas këtyre dy mësueseve, në shkollën e Minduraku, të gjithë mësimdhënësit tjerë janë në grevë.